Luiz Ejllit dhe Qetsorit kanë bërë një fushat tek banorët e tjerë në Big Brother VIP Albania dhe të shohim se cili nga të dy ditën e sotme në Prime do të triumfojë. Dihet tashmë që ata kanë një rivalitet të hapur me njëri tjetrin dhe nuk kanë një simpati, por një antipati të lindur. Kjo gjë për faktin e vetëm se ata e shohin veten të dy fitues të Big Brother VIP Albania, prandaj kanë hapur edhe një lojtë të cilën shpresojmë shumë që Luizi të jetë fitimtar dhe pse dyshojmë shumë, ndërkohë ditën e sotme do t'jepet rezultati.